andar dot askush fluturon shqiponia u thërë të krajon lisa edhe male se ne jemi një kon shqipëri e madhe un jam kuqezi kuqezi jam unë e ti kuqezi zemër kemi së o flamur i ma i bukur në bot me ty zemër kemi lot o flamur i ma i bukur në bot Vingatoje tona nuk ndarë do të askush fluturon shqiponja po të retu krajon lisa edhe mare se ne jemi një kon shqipëri e madhe unë jam kuqezi kuqezi jam unë e ti kuqezi me të zemër kemi zon o flamur i ma i bukur në bot me të zemër kemi lot o flamur i ma i bukur në bot. Mirë mbrëma! Falinderit shumë, mirë mbrëma dhe përshëndetje. Falinderit, falinderit gjithëve. Mirë mbrëma dhe përshëndetje të gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen dhe gjithë botën. Ju përshëndes nga shtëpia e diasporës. Shtëpia më e madhe dhe më e bukur që ka diaspora, që ka një emër dhe gjithmonë quhet show fol shqip. Sot e kemi transferuar shtëpinë e diasporës. Në fakt e kemi sjellur në AV, në vendlinën tonë, në vendin më të bukur të quajtur Dardani ose tokë shqiptare Dardani e Shqipërisë. Kemi për të festuar, kemi për të bërë një emision në fakt komplet spontan, komplet të lirëshëm, pas kenar, me miqë, me dashamirë, me njërës të mrekullushëm, në resortin më të madhë në qytetin e Bardhë, në Birkenstocku në Zvicrës, ja kam gjitur emrin, i cili quhet Valley Ranch, ku të gjithë mund të martoheni dhe të bëni, zhvilloni ahëngjet tuaja familjare më mirë se në asnjë vend tjetër, vetëm në Valley Ranch. Edhe njerë, dua një duart rokitje të fort për mysafirë që kam sot prezent në Fol Shqip Show. Të jemi të vëdishëm që këtë emision e kemi bërë të thjesht, shumë falje kërkoj dikuj në qofë se ka pritur në iftes nga unë, por është një emision i cili mbyllë sezonën e këti viti. Mbyllëja sezonit këti viti kemi mënduar të realizojmë në Valley Ranch në Gjilan. Kështu që kam ftuar disa individ të zemrës që sot kam pas dëshirë t'i kemë në Fol Shqip Show. Do bëhemi gati për aprun gjigande në 4 shtator në Zvicër. Ajo ka ftesa për gjithë, kurse kjo ishte një emision i thjeshtë dhe do ta mbyllim duke bërë gëzuar së bashku. Në fakt ky vit ka qenë shumë i mundimshëm. Gati viti dytë, gati i mundimshëm dhe me sakrifica, me mundime dhe psiqike dhe fizike dhe ku di unë gjitha me rallë, shkaku i pandemisë dhe i koronavirusit. Gjej rastin të shpreh ngushëllime për të gjithë njerëzit dhe familjarët që kanë humbur njerëz të tyre të dashur, familjarët e tyre të dashur, për të gjithë artistët që kanë humbur betejën me këtë luftë, ngushëllime të sinqerta. Shpresojmë të vinë një jetë mirë, të ndajemi nga kjo situatë mundimshme dhe të shikojmë përpara, të vi diçka bukur, të festojmë, të gëzojmë siç e kemi zakonin shqiptar gjithmonë e gjithë bota normal. Edhe një herë ju dua trokitje në fakt me muzikë, dashur. Dua ta përshëndes, mos harrojmë. Kemi vendin muzikor String String, tre vëllezërit String String. Janë të mrekullueshëm, dua trokitje për ta. Florini festimi edhe? Ferdi. Tre vëllezërit Fana, ja? Tre vëllezërit Fana. String String, ju përshëndes, faleminderit shumë që jeni në Fol Shqip Show sot. Po zbres sepse kemi mysafirë të tjerë interesant, të mrekullueshëm dhe të mirë që do jenë në Fol Shqip Show, ta bëjmë një bisedë të lirë. Locker, në qofë se s'diun me moderu, ta moderojnë tjetëri, kush dojnë. Kështu që po zbres në muzikë nga String String.
Dash Zoti nuk rëzohet. Opa! Vazhdojmë emisionin duke ju përshëndetur të gjithë. Mos u ndalni nga ekrani, nga shtëpia më e madhe medias radio televizioni 21. Sepse do kënaqeni me këtë emision edhe do si gjithmonë. Dua si fillim përpara se të falenderojmë edhe disa sponsorë tanë, të cilët janë mbështetës emisionit tonë, të ftojmë pronarin e këtij resorti, të këtij qyteti të bardhë. Ta pysim pak, se për ma ka ndryshu kalin, kam lyp një pelë, më ka s'jel një kalin. Këtu kemi problem me zodin Femi Fetahu, eftojmë në folë shqipëshohëm me një muzik. Femi, mirë se erdhe në folë shqipëshohë. Mirë se gjej, fan deqëm. Në fakt, unë bolë jam mundu me rregullua studion time, edhe nërmet mija bol kam punu për te, por prap se prap këtu po ndihem shumë më mirë. Faleminderit, lëshëm. Faleminderit që po na bën mundi mirë në Valjend. Edhe kjo bëhet gjithë të punë madhështore. Faleminderit. Pse ma keni ndrur kalin, pse s'ma ke pru pelë, sikur kena pas fjalët? Po shumë interesant që ka ndodhur, nuk e di. Ha, çe pela çu për te tani? Tani. Mirë. 27 pela janë. Aha. E ka dukuaj. Aha. Çka rrot i kalin nuk e di. Vjen shumë kesh. Tonë. Qa do të thotë kjo, Femi? Nuk e di, të shi veta në tjetë. Okej, okay, sa kuali ke që të sej? Po, me shefin e kuajve. Ba, edhe me mutratojnë. U bom 32. Femi, dashur, desha me ditë pak për këtë resort gjigant që ke ndërtuar. Po, zemi nuk si gjatë? Po, a ku dhe edhe unë? Po, pa tjetër. Të dua. Falja. Desha me ditë. Kur është vendosur tulla e parë e këtij resorti? Në cilën kohë? Edhe kur është vendosur tulla e fundit? Tulla e parë është vendosur 2006, në qytetar Hoxhës. Po, mi po tulla e fundit nuk e di. Atëherë na duhet për arsyet mikrofonit me e mbaj shumë dorë, po. Okej. Do tulla e parë e këtij resortit është vënë në 2006. Mm-hmm. Po tulla e fundit. Mm-hmm. Nuk e di. Sigurisht kam kaluar edhe mua, kanë marrë 10 herë. S'marë me që kikope përfundun të njerë. A s'ka me përfundun? Pra, nuk beset që përfundun të njerë, Valerian. Ka përserit. Nuk beset, qashtë është po. Nuk beset që përfundun, edhe mas meje. Si po shkon puna? A keni pas krizë në këtë situatën e kësaj po, pandemije? Po normal, si gjithë, kriza ka qenë. Mirë po, ne kom një fat tjetër që jetojnë jashtë. Mm-hmm. E ku mujtë me menadxhu me një mënyrë ma ndryshe. Mm-hmm. Se përbes, ma mërë menja s'ni kësha jetu edhe unë në Kosovë, me këtë ven, të as drita së në isha kallë mbrëmi mo. Se ka qenë me të vërtet një ramje shumë e madha. Kam dëgjuar, Femi Dashur, që ke përveç resortit do kemi mundësinë edhe bazena me pas mula, pishina, po, do kemi një farë far Dubai të vogël këtu? Po. Për atë arsye dash, nuk ka fond, dërtimet valeresh nuk marrin fond me tullën e fundit, nuk e di kur, se ka projekte shumë vaj, hala. Po. Arsyeja që uftove i pari, Dashur Femi, është sepse na ke kriuar këtë ambient të bukur, je i zot i shtëpisë dhe ti me dash të na nxjerr për jashtë direkt dhe patëm kujdes me ftesën e parë që mos më na nxirr. Shumë faleminderit, na i respektojmë shumë mysafirët. Mm-hmm. Dhe nuk e nxjerrim kon jashtë pikturit. Nuk e nxjerrni jashtë. Absolutisht kjo është shumë e kuptueshme dhe e besueshme. A ke pas mbështetje nga komuna e Gjilanit, nga kryetari i Gjilanit, zoti po, Aziri? Mun kam pyet shumë sepse edhe ai dy mandate rrjesht. Mun kam pyet shumë, a ke pas mbështetje? Mos u bë Sedi Rama, më fal, mos u bë Sedi Rama me fituar tretin. Nuk e besoj që e vonohesh. Por shiqo, me kryetarin e Gjilanit, njihemi na shumë herë dhe miq të mirë jemi. Mm-hmm. E di që ka ndihmuar Valerencin shumë, mm-hmm. sidomos me fjalët e tina, me punën e tina dhe me rrugën anësore të cilën e ka bërë prej Gjilanit, prej Lëpnisës Gjurës, prej Burnarit, prej Lëpnisës dhe deri këtu në Valerenc, do të thotë e ka lecu ardhën e juve në Valerenc. Dhe pra të arsye, unë 4 minuta e kom prej këtu deri në Gjilan. Do të thotë ma afër dhe ma mirë, s'kish mujtë kush me bosi që ka bërë kryetari i Gjilanit. E për mandat tjetër që thati se Edi Rama, nuk e besoj që i mirë këmo me... Ja, do... Ky nuk... ka ma shumë ma të mdoj e mësë. Okej, okay, mëse përgjitëm sepse kemi nderin të kemi prezent. E të më pahun burko kryetari në komunë Gjilanit, zoti Lutfi Aziri, me duar të rokitje.
dorë një zemrë. Hajde, hajde, lutëm, jo, ja, pa problem, pa problem. Kryetar, mirë se erdhe, në fakt ne punojmë nga herë në kushte jo, parasysh jemi edhe për jashtë, apo punojmë me mikrofona dore, apo ke mizë, më falë, ju ti je me mizë, atëherë, shumë rregull. Atëherë, kryetar, na hiq ti kureshtin. Me mizë pa kapuç. Me mizë pa kapuç. Na hiq kureshtin, na do jesh në aspektin politik të fitores, Edi Rama 2, apo jo, që do të thotë, do marrësh të tretin, apo, si shta femija, mu m'bjen i 5 mandat, kërë kom kallu 3 e 4, kësh mandat imi 4 që po kryet. Për të 5-in, do të me vetë mas pari miken të shpia familjen, okay. Dhe mandeg me mendu nëse sa do m'pyt, nga sa dhe unë jam të mbyll mandatin e 4. Jitë të mbyll në Gjilan? Në Gjilan, definitivisht. Si kryetari i Gjilanit, 4 mandate? Si kryetari i Gjilanit është mandati 4, 2 mandate e kam qenë para luftës. Po pëse li vdohet i dira ma ta marveshën? Kër e ka fillu, femiju, tullën e parë në 2006-ën, kam qenë qeverit Kosovës dhe rëndës kryeministër, por me mandat kam qenë i zgjedhën kryetari Gjilanit, më shdo në me donë durheqe me shku në detyren tjetër. Po jam rikëthy në 2013-ën dhe tash realisht për përëndoj mandatin e 4-t. Okej, okay, bukur shumë. I dalë shumë kryetarë, të shimë të thënë drejten, jemi apolitik si emision, por a i i kënashur me kryetarin e rritë LDK-s. Po mendoj, jo vetëm ti, po komplet si subjekt politik. Natyrisht, po është edhe miku imi, tash edhe kryetari imi, ne kemi bërë një zgjedhje të mirë. Për te i meje, tash. Ne kemi bërë një zgjedhje të mirë dhe natyrisht po ecim për para. Do të me pa për para, nuk do të me pas një herë mbrapa. Bukur, më vjen mirë. Si kryetari i Gjilanit, ka shumë investime në Gjilan, po? Qyteti diasporës, qyteti grubeqarve, ne jemi qyteti qili ka ofer 60% populatës në Evropë, 38% për tyri jetojnë në Zvicër, i koncentrum, absolutisht. Dhe natyresh që është një qyteti qili ka përfitu shumë, duke përshqia dhe familjen time qila sot asaj dite vazhdojnë me jetu në Cyre. Okay. Përveç meje, përveç edhe fëmijëve të mena, atyresh që ne jemi në Gjilan. Bukur. Tani, kam haru me të bëj i pyjtje që kam dash me të bëj prej fillimit, në fakt. Ja kam po femis disa herë, po më interesën e kryetarit përgjigja, kryetarit Gjilanit. Kush është dhondri më i mirë i Gjilanit, o kryetar? Dijet. Dhondrë me mjekër, dhondrë me mjekër, dhondrë me kapuç, me syze edhe me kolonit. Edhe me kolonit, ka marrë me. E bukur shumë. Natyrisht, mirë se ardhë dhondër në kodrën e bardhë, ta shë po quët. Faleminderit shumë, qyteti i bardhë. Qyteti i bardhë. Qyteti i bardhë i Gjilanit. Femijo, miku em, është njëre prej investitorëve më të mëdhaj, që e kemi jo vetëm në Gjilana në Moravë, është prej investitorëve më të mëdhaj që vjen drejt për drejt me investimit familjes ti në prej Lucernit, Zvicër. Këto që e ka bo, e ka po familja Kelmendi, mika ime, mbretesha medijave me Nishtenishin, si televizion dhe investim, me qëndrimin që e ka mojtë shtu, dhe pe i grua sport që është, e ka shty për të 20 vjetë, në media këto e ka po në investime femijun. Është një pësoron që ma i madhe dhe ma funksional në region për te Kosovës, po tashmo është evidentu dhe është veni që absorbon numri matë matë turistave në regionin Ana Moravës. Njerës vinë këtu, shkojnë në kishën në Letnica, të ku nënë Tereza është betu për misionin e sajtë qajtë, ose shkojnë në atik Gjamin Gjilan, mërën po njërën për objekteve matë vjetëra, që datë një 1602 në Gjilan, edhe vinë të Vali Ranqë, që është njëri prej vendeve. A pritet me pas investime tila tjera, kryetarën e Gjilan? Investime drejt për drejt, ne jemi në një vetë mirë, me thonë drejt, ne kemi ofër 47 milion investime të Bankës Evropiane për zhvillim, të Bankës Evropiane për investime, edhe të Bankës Gjermane, edhe të qeverisë Zvicrane. Komisioni Evropian është bartësi programeve financiare në Gjilan, dhe është lajmi mirë, po mjetet madhë ma financiare vinë prej bashkë patriotëve tonë që jetojnë në Zvicrë dhe në Evropë. Bukur shumë. Kryetare, vetëm dhe i pytje për para se të ftojmë disa mësafirë të tjerë special.
çfarë kemi në shqiptarët më shumë se Europa ose çfarë ka Europa më shumë se ne? Në këtë rast e kemi femina më shumë se ata. Më shumë se Europa. Kemi falënderit kryetar. Po flas në aspektin kombëtar. Si shqiptari, çfarë kemi ne më tepër se Europa? Edhe është, Europa çfarë ka më shumë se ne? Përbindjen tëm, latinët e vjetër thonë që Adeu yt është aty ku jetohet mirë. Shqiptarët, kudo që jetojnë, në vende ma mirë se në Kosovë, ma mirë se në Shqipëri, ose në pologun e Kosovës, Maqedonin Perëndimore, apo në vende tjera, linshmërinë e kanë me Adeun. Adeu i tyre është aty ku ata flajnë qetë, aty ku investojnë financiarisht, ku vinë jetojnë. Edhe na jemi njëre prej popujve të rallë që i thojmë ma omëllë është balta se mjolta. Unë mendoj edhe besoj që linshmëria me Adeu edhe çdo individ, çdo familje shqiptare që jeton jashtë është ajo që i bën të jetë me mendu çka kanë këta njerëz që janë të lidhur me vendlindje më shumë se të tjerë. Çdo rrethon, edhe në rrethona të Roma të jetës, edhe kur ka qenë Kosova e okupuar, edhe kur ka qenë Kosova në Federatën Jugoslave, edhe kur ka qenë Kosova në kushte të tjera, lidhshmëria nuk ka ndryshuar. Dhe tash është lidhshmëria e njerëzve, familjeve me vendin është e madhe. Bukur shumë, atëherë duhet ta bëjmë këtë emision sipas natyrës tonë, duke bërë gëzuar me gjithë shqiptarët edhe duke ju thënë të gjithëve që mos u largoni nga ekrani. Në fakt fole për drejtoreshën e televizionit 21, zonja Ferdita Saracini, Kelmendi, kemi të pranishme bashkë me zotri Florin Kelmendi, bashkë me zonjen Geraldina Bula. I ftoj të tre. Sepse sa do mu hedhëm në përpjet, me dash me najnallë dritat, ka najnallin edhe s'na shekhor po shmo. Kështu që me duar drogitja dhe me muzikit për. Mirë se erdhët në Full Ship Show. Drejtoresh, mirë se erdhët. Faleminderit e Zotit ruajtoj i madh, Zot që më ke pranuar me pa miliona shqiptar, me mjekër pa mjekër, me kapuç pa kapuç, me shkymë pa shkymë, me çarop pa çarop. O na na na, boll do bo boll. Pranove me të këqija, me të mira që kam, domethënë unë jam në radio televizionin seni, bashkë me ekipën tonë. Nëse të kena pranuar na për dhonë, na drejë që la vërtet. Po s'kam pas çfarë. A ke intervenuar du te unë? Vetë si unë ja u kam hallë, jeni dy anë që ka intervenu Kumara. Faleminderit për ftesën Altin. Realisht, Altini nga kaftu mu Florinin edhe Gjerin, besa edhe Ugenin, po a ishte i zonun, me ardhë sot për drek në Valiranç. Edhe ne me vërtet me knaci të madhe erdhëm edhe as që kemi andru që do të marim pjesë në emision. Kjo erdhëm me pa edhe me shiju se si po gjirohet emisioni edhe ti për një herë nafton edhe ne të falemderojmë. Realisht si njerëz të mediave jemi të gatshëm gjithmonë me u hedhë dhe jo vetëm me ndihmu, po edhe me realizu një pjesë të emisionit të cilin ti e paske qëndis këtu. Faleminderit shumë, faleminderit. A kur më thu ti e kam qëndis, tani unë vërtet më rritet menja. Po e ki qëndis se jam unë këtu. Shumë faleminderit, edhe kemi qëndis. Jo, katë, se jam unë këtu e ki qëndis. Atëherë, është shumë e vërtet që ma ke zbukuru emisionin edhe ti, edhe Geraldina, edhe Florini, po flas me nga që jemi familje. Po flas me Zoti, me zonja më ashtu, por ne jemi familje mediatike. Kështu që ju ma keni zbukuruar me praninë tuaj sot, si kryetari, si femiu, si drejtoresha, drejtoresha Xheri, drejtori Florini, gjithë me radhë. Kështu që ju falenderoj nga zemra vërtet që keni gjetë kohë me qenë praninë tuaj. Larg humorit atë, unë jam vërtet edhe unë edhe Florini edhe Xheri, jemi shumë të befasuar me Valiranqin, për shkak se kemi qenë këtu në fillimet e ndërtimit të ti, edhe të investimit të femiut. Atëherë ka qenë vërtet shumë më i vogël, vetëm një restoran nacional planifikojshëm me bo andrën të shishim, edhe i ke pas kuajt edhe ergelën, do me thonë, po sot kjo vërtet qenë ka një mrekulli edhe ne kemi vendos me ardhë me i kalu edhe vikendet këto. Shumë pandit, pandit, asirë.
A ka mundësi të ndërhy unë pak, po. Se kam përshtypje të jashtë zakonshme. Herën e parë, kur kam marrë këtu, ka qenë vend shumë i vogël, sot nuk disha të orientohesha ku ka qenë ajo kafeneja në fillim. Bile, atëherë kur kam qenë, i kam pa disa kuaj kanë qenë. Edhe i pa të thëmë vetës, ti propozojmë më femiut t'ja sjellim edhe ndonjë kalë që Kosova ka kuaj mjaftë. Mirë, po tash kur erdha këtë herë, thash, jo, thash se kishte mjaftë kuaj edhe ishin të racës ashtë mirë sa që po t'i sjellim të tjerët ja oprishin imajin. Kjo ishte me dy të janë. Jo, më jo, se rizishtë volëm. Kabareja vazhdon, vazhdon. Gjeldina, mirë se erdhën Fullship Show. Knërësi që je sot këtu. Diçka po zihet, sot nuk është zi i gjo, po sot kena pjek, mirë shënguj. A sot kemi hangër shumë mirë. Mund të them që kuzhina ishte fantastike dhe i mishi ngur ishte fantastik. Bravo për zgjedhjen e kuzhinjerit. Edhe knarësia jote, po knarësia ishte shumë e madhe jona. Se kemi ardhë në Val i Ranç pas një kohë shumë të gjatë. Se ne ty punu në televizion, i shofim në televizion, i paraqesim në televizion edhe mendojmë që kemi qenë. Në të vërtet, ekipet tona vinë për çdo ditë dhe gjirojnë edhe bajnë programe të ndryshme në vendet të bukura, si kur Val i Ranç, po kjo ishte diçka e hatashme. Unë e kom pa Val i Rançin kur ka qenë i vocër, edhe sot kur ja qova bashkëshortit tim, tha shife që ka është ba Val i Ranç, tha pse aspedina, se aj me gjirime ka qenë në Val i Ranç, unë e jo. Kështu që kemi qenë deri tani, ne tre kemi qenë të diskriminuar që nuk e kemi parë këtë bukuri dhe këtë investim fantastik. Edhe mund të them si çdo shqiptar, meni herë më ka shku menja, a thuca pori i ka shti këtu? A thuca, kjo është pyetje femi. A thuca, njerëz i ka shti në punë, sa familje mbahen, sa tatime paguhen e mbushet buxheti i Kosovës për një investimi privat, që është fantastik, edhe sa është investimi që do të vazhdoj, se e morëm vesh që do të vazhdojnë investimet, do me thanë janë pishinat, një pishin, e dimna që nuk ushton lire, e nuk e tha një pishin, po pishinat, do të thot në shumës. Bukur, femi, ishte pyetje në fakt. Okej. Po, tash këtë janë pyetje. Sa, sepse në shqiptar jemi marrë me ditë sa ki rrogën mas pari, sa që është dek, sa ki shpenzu, gjitha këtë më rrallë. Sa ke investu, edhe sa punëtori ki, edhe sa... Jo, pa nga të rrogën mas pari. Jo, pa nga të rrogën tante, jelë, definitiv të rrogën tante në Zvicër dhe këtu. Mu, mi kërinë qitë njerëst. Hajde. Dhe pësa është dili fort, mi kërinë qitë këto njerëst, me këto lavdrata ka është mira, me këto komplimente ka është mira, që t'japin hala fuqimat madhe, hala mu kyqë një investime dhe tjera që diskutimet për maherët, po, puna e pagës time, nuk është për me rënsi, për që një paga ime është këtë qëtë. O, nuk shumë për kalëzu, Investimet janë të mdhaja, asë vetë nuk e di, një ku kam rri, se së mojnë të fillim evidencë heq, për të gaj drejtë, po. Normal, koha, pra pandemisë, kanë qenë 350 punëtorë të mësumë, po plasë për një kohë 6 mujor, 7 mujor, po zakonisht një përmën 120, 130, 150, jo një ashtë sezonës. Do tëtë, pandemija në kanë nëllë prapë në gapa. 350 veta, herë 4 mesatari, ose herë 5 veta, sa veta ushqehen? Ashtu është. Ashtu, gjithë jam falimderu, s'ka respekt, me të vërtet jam shumë i lumëtër dhe shumë i knaqën që kom varë në Kosovë dhe kom i bestu këtë vakë. Kështu njërë, gjithë mundë kështu. Kështu njërë, si duhet Kosovë, në i e meritoj, duhet rëkitje, të minë. Pandinit shumë për. Me të regua dhe anën tjetër, të jo vetëm të investimeve të femijur, e ka anën e humanitetit, humanizmin e ti, mbështetjen e programeve komunitare këtu, programeve kulturore, festivalet të fëmijëve dhe natyrisht kemi ndërtu bashkë dy shtëpi për dy familje në Slakov Stepër në Gjilanit, nga 145 sa kemi bërë për këto 4 vite, asnjëherë nuk ka mungu
mbështetja e femijut, familjes ti, Sarës edhe familjes, sepse kjo është investimi familjes ti, ku nuk ka hezitu asë njerë me treguamen humanitare ti si investitor. Absolutisht, unë di pjesën e humanizmit të femijut dhe s'para ka dëshirë me folë për këtë pjesë kërë. Por... studentët, bursat, shumë qka tjetër, por nuk bom pa kalu pa e përmendë. Absolutisht, ne kemi, ja kam përmendë edhe në emisionin më parë, ku ka qenë të kre Fullship Show. Fëmi, qka më bën përshtypje është du me ditë ku është diferenca mes kualve dhe bigave. Pse bigat mi ke heqë, të ashtë që ke hapur edhe steakhouse, edhe kual ti ke mbajtë. A do rikthejnë përsëri bigat përdej sa po shkën ka i lopë në ditë këtu? Dje, kisha një telefonat dhe më thojnë, a je gatë që me investu, në 500 bika. Është e vërtet që jo mi gatshëm, gjithë mua dhe në bika me investu. Problemi është që në në ajmë dhe ajmë ka unë vështë një femi. Që mi konja tre, ka pas ma letë. E pra të asyje, nuk mu edhe bika, edhe ato, ku mi interesët tjera. Ka ngarëshimet në dhaja. Qashtu është po, e vërtet. Gjeri, si po kalon me mbesën e vogël, një urim po ta themi live nga misioni edhe ty dhe drejtreshës për Nipin edhe Florinit, për Nipin dhe për mbesën që i kanë... sa kohë po kalon me mbesën? Dhe sa, nga drego pak se janë shumë shikus dhe fansat e Ledrit, dojnë me ditë sa kohë kalon edhe Ledri me vajzën e vetë? Ledri kalon të shumë të nekohës që është në shtëpi. Edhe natyrisht për pansat din me ndru, din me ushqy, normalisht gji nuk i jep, por tash ka fillu poj edhe të haj. Mirë po, Ledrit shumë pak po i bjen me qenë në shtëpi, se është mjafti angazhuar me projektet, tani dihet që ka edhe projektet tjera jashtë të muzikës, por edhe për projektet muzikore po i marrin shumë kohë, ndërsa unë e kam tërë paraditen me pojnë, do të thotë e kaloj një kohë prej orës 9:30 deri në orën 1, deri sa vjen Sara edhe Ledri edhe e marrin edhe dalin. Si është ndjenja që të jesh gjyshe, shpresoj që ti të bëhesh gjysh, e do të kuptosh. Por ndjenjë ma të mirë, unë nuk kam pasë, unë vetëm kur e kam në prehër, shkrihem. Mm-hmm. Por më kujtohet, qka më ka pasë thanë, një mike shumë e mirë e imja, e cila është bërë gjyshe para meje, edhe më ka thanë në telefon, tha kur e mora, tha Nipin, tha në krah, fillova me qaj, nuk e dija pse. Ajo mikja ime për që ndrona fërteja. Okej. Okay. Tani, për para se të flasim edhe për Nipin e drejtoreshës, dhe isha me ditë pak për e drejtore Florinin, se kom një gjuhë që është gjyshi më i mirë në botë, si pas thashe themeve që kam një gjuhë se të keste kaosi që angërën. A je gjyshi më i mirë në botë i dashur? Unë edhe publikisht e kam shpallë që do t'jem gjyshi më i mirë. Do t'jesh gjyshi më i mirë. Po, edhe mendoj që poja rri që limit. Po t'jesh gjysh ishte ndjenjë e jashtëzakonshme. Unë dy fëmijë që kemi kanë kalu nuk mbajnë mend gjë nga miria tyre. Sepse duket se ajo është mosha e gomarit. Edhe veç banë e nuk sheh. Tash po e shoh çdo ditë, çdo ndryshim, çdo përparim në fytyrën edhe në trupin e tij. Gjithë i lavdrojnë fëmijët e vet edhe nipat e mbesat, po edhe unë do ta lavdoj timin, është shumë inteligjent. Okay. Shumë i mençur. Ka shije të jashtëzakonshme. Më një herë vren kush është njëri i mirë, kush nuk është i mirë. I dali mua na fordita përpara, më një herë mbusesh mua. Është jashtëzakonshëm. Kështu që knaci është edhe kur e gjen një nip i cili ta dim vlerën. Afrodita ndjenja se
Po. Deshta vetëm edhe një gjë me shtuqin që të treve neve në trup të vjetër na kanë dalë kom të reja dhe dur të reja. Se me nipe me mes duesh me i em, me lujt palachon, do të thot me e lodh komplet organizmin, jo vetëm trunin, po edhe trupin për ta. Unë nuk do të them ma te përse e thanë Gjeri me Florinin. Ashtë të vërtet që nipi i busqesh ati? I busqesh ati për shkak se ai nuk i flet as gjo, edhe nipi ti intereson, bëhet kureshtar pëse ai nuk po flet. Edhe deri sa tërkohën e shikon, deri sa ky flet, atër kthehet ka unë. Po, dua të them vetëm një gjë, që realisht, unë gjithmonë i kam pas do shoqet të cilat janë bërë ma herët gjyshe ose miq gjysha, edhe gjithmonë mi kanë tregu fotografit të sendet e kam ta të na lodhët, po tash ka ardhë koha që na po i lodhim njerëzit, kështu që me të kaq po e mbyllim këtë kapitull edhe të kalojmë gjëra tjera. Kalojmë gjëra tjera. Ta lidhi unë me qështjen e gjyshëve e gjyshëve. Po. Qa, po shë, po vazhdan. Po të kishin forcë fizike e mendore, gjyshat edhe gjyshet do t'i fusja në politik, sepse ju zhvillohet ajo ndjenja ashtë thellë njerëzore, sa që do t'ishin të vetmit në shoqëri që mos shumëti edhe mos sinqerisht do të mendonin për njerëzit për e. Bravo, kjo është shumë e vërtetë. Më falë. Kjo është shumë e vërtetë. Kjo është shumë e vërtetë. Drejtoresh, çdo vit jemi mësuar të festohet për vjetori i Radio Televizionit jeseni. Këtë vit? Jo vetëm këtë vit, Altin, edhe vitin e kaluar. Po. Luto, për na mungojnë balot, apo? Balot. Edhe unë do t'a tregoj një storje. Para 11 vjetësh, Lumi ta shikon 11 vjetë. Ta shikon. Po, para 11 vjetësh në këtë kohë, po, Mika ishte 7 zanë me Lumin. Edhe në atë kohë unë i pataftuar edhe Lutën edhe Mikën për balot. Edhe gjatë valzimit, unë e pash Mikën, do të thotë që kishte përparuar, ishte afër lindjes. Edhe po i thoja Mikës, Mika e din që a e ke, nuk ka dasht me më tregu që është djalmë, për shkak se Luta e dim, ne disa më të afër që ka vajza, ndërka që tri vajza, vetëm Lumin e ka një djalmë. Nuk deshti me të regu, po tha do t'jetë mirë ati. Edhe atëherë unë i thash, unë do bëhem kumbari këti fëmije. Nëse është djallë. Dhe unë jam kumbara e Lumit. Kumbara e Lumit dhe rëtërejsh afër dita. I duar të rëkitje për Lumin e për kumbarinë me syre. Kryetar, E jo, pritë se i kam bledi që ka Lumit. A, pas ka dhurat, publikit Lumit. Një dhuratë nga kumbara publikisht. Luta mos haro me jatën Lumi. Da, për shumë faleminderit. Publikisht një dhuratë, bukur. Shumë faleminderit. Thejë që nuk e di, do jem, s'do jem, du t'me pytë Miken, familjen, për mandatin tjetër, në qofë se jo, pra në qofë se nuk do kandidosh. A do lesh politiken, apo do shikosh atje poshtë me hypë më lartë? Nuk ka ku me shku ma natë, s'pedi më tash. Me thonë drejten, jo, nuk bëhat fjallë për të reqe, bëhat fjallë për vilesin drejt, duhet me pa kur bëhat bëllë, a u bësh bëllë, sa është drejt kur me ndonë njeri me hy në një punë. A me ndonë që është bëhë bëllë, a me ndonë që është dhënë kontributi maksimumi në 5 minutë? Na që kemi zxedhë punë publike, duhet me ditë kur bëhat edhe e punë bëllë, Tuanku të thonë që na përbëjmë punë publike, po lodhme, po mërzitme shumë, është artë kua me thonë shumë prej neve, unë do shta jam njëri për atyre, po shumë do tjerë me thonë bëllë punës publike, edhe me të rekë pak në punë private, me familje dhe me kushtu jetës rëndi, sepse unë jam njëri për atyre dhe për kunder ndryshime të vogla në mush, na kemi kalu ko depresionit madhë, okupimi, situatave tona, ku njerëzit i përballojnë rrethonat ndryshme, por nuk i din kur pasojat që i bartmi mas. Tash Kosova është në pasjen e saj, ka nevoj edhe për kreativitet, ka nevoj edhe për... Nuk ka nevoj, e tha shumë mirë, Florini, kërgosh ma me lujt palacën dhe shbija, po me kreativitet mi dhonë gjaktri, mi dhonë oksigen
këti veni ma shumë. Edhe, naturisht, ashtë ta lidhe me Lumin, se Lumin këtu e ka edhe një njeri cili në ditlindjen e ti, një njerën për ditlindjeve, i ka dhonë, kur ti bëj 17 vjetë, me 2 dolar të shkrum, do shmë u lejmëru me dëshmu për punë studimeve. Edhe në atë ditlindje ka linë dhe dolar, Eldorado, Eldorado College, që sot do është numërin 27, në mesur e 27, ve. Që lidhët më ta dhe kjo është një ndjerje e veçantë përveç afërditës dhe familjes ti që janë ku marë prej 6 muaj para lindjes. 6 muaj para lindjes. Realisht Lumi është i lindur muaj ngushtë atë. Mikrofonin tuaj. Lumi është i lindur muaj ngushtë atë kur kam edhe unë ditëlindjen, kështu që besoj që ditëlindjen e ardhshme mbas pandemisë kur të fiket kjo do ta festojmë unë bashkë Lumi. Sigurisht, faleminderit shumë. Fëmijë me që ra fjalat e Eldorado. Eldorado është emri i kalit, po më duket, a? Emri i kalit, po. Sa kuaj thë edhe ki, edhe jam fal? 27. 27. Ajo dhe emra krejtëve më thuaj lutem, ajo dhe emra krejtëve. Po, mikrofonin, lutem mikrofonin, lutem mikrofonin. 27 kuaj li ka fëmi fetar. Po, për kujtoj unë. Ato që si bin ideja do mund. Po. Duhet të përkujtoj Cezari Malika. Cezari Malika. Ema. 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 Fiona. Ë? Fiona. Shajen. Shajen, no, po ti ku i din, Gjeri? Po i në zoom, po i kam. Ajë, rëzut është i majtë të nënë, okej. Vërdojmë, pes i kështë. Malika, më duke, thotin Malika. Po, ishte Malika. Êshtë Malika. Cële është fituse medales olimpike? Është Fiona, më duke, sa e dhjurë Fiona, është po. Sa e dhjurë Fiona. Shumë interesant. Me 5 gjonë Zvicrës. Me 5 gjonë Zvicrës. Me 5 gjonë Zvicrës, është po. Edhe me vullë. Bukur. Të kalojmë pak tek një pyetje tjetër që e bëra edhe pak më përpara kryetarit dhe fëmis. Drejtoresh, ku çalon puna tek shqiptarët? Pse ne jemi po desha më dit çka kemi më mangut se europianët ose Europa? Pse nuk kemi përparuar sikur ata? Ku është problemi jon që akoma sot nuk kemi një liberalizim vizash, nuk kemi një standard jetese sikur Europa për shembull? Veç pak, ndalo po e kuptoj. S'kan ata kur gjë më tepër se ne në pikpamje të zhvillimit të shoqërive, po ata kanë më shumë për shkak se politikanët e tyre janë më vigjilent edhe më demokratik se sa politikanët tanë. Këtu është problemi. E tashti, unë do t'i them vetëm 2-3 fjali. Kur shkon në fshatrat e Kosovës, po shikoj ato shtëpia aty. Vetë hiç nuk janë më larg. Këtu nuk jemi në mes qytetit. Kur i shikon në rrugët e Kosovës, kur i shikon çdo fshat Kosovës që çdo kulm është i kuq, çdo shtëpi është e rregulluar si midis Evrope, e fshati është pasqyra e një shteti, atëherë unë kujtoj se kosovarët kanë arrit të bëjnë investimin madhor në këtë vend. Ta zhvillojnë këtë vend, të vetmit të cilët kanë çalu janë politikanët. Prandaj unë i uroj të gjithë kosovarët edhe them se ky vend është i bekuar me njerëzit e saj. Ndërkohë që unë fare nuk lakmoj Evropën. Nuk i lakmoj as fshatrat e tyre se i kam gjetë fshatrat e tyre këtu. Qytetet e tyre i gjenë këtu. Natyrisht që ne nuk kemi infrastrukturë ende të zhvilluar, po kjo është nuk është detyrë e qytetarit, është detyrë e shtetit edhe pushteteve lokale. Sa kanë arrit këta me bë, është çështje të cilën na si votuese diskutojmë çdo 4 vjet. Japim votën se japim votën. Plotësisht pajtohem me Lutën kur thotë që është koha që gjenerata e vjetër e politikanëve dalë nga dalë të tërhiqen dhe t'u lëshojmë vendin të rive. Kanë energji më tepër, janë më kreativ, po janë edhe më të shkolluar për ta bërë këtë punë. Kështu që nuk i lakmoj me Evropës ne kosovarët. Çështja e liberalizimit të vizave nuk është dështimi joni. Edhe këte e flasim ne të gjithë haptas, është vetë dështimi e Evropës për shkak që politike nga kam bëllë këto. Po ne shuqër zotit i kemi këta kufit për rreth të hapur edhe po mund të vizitojmë njëni tjetrit, shkojmë edhe në deti, shkojmë edhe në malë, këtu që jemi të knaqën, nuk na duhet kur gjë ma shumë. Në veç... Fundi të dhe s'ke nevoj me shku kur e ki një vend si të valirash. E para, e para,
e para të janë veç një 30% popullatës për liberalizim të vizave. Po, se 1 milion jetojnë jashtë janë me pasaporta të dy feshta, komunitetet etnike i kanë pasaporta të dy feshta, një pjesë e popullatës që rezidentë, e këtojnë veçandej të rritë, 30 prej moshës 16 dhe 23 vjeç janë që po jetojnë në një geto dhe po i përcjella mos mundësia me qërkullu. Sa i përket, kem 33 janë në Zvicër dhe në Gjermani e kudo, në Amerikë, që jënë bo fitus. Zvicër në përfaqësojnë në Eurovision një shqiptar, në futbol, në kultur, në shumë aktivitete, jënë bo konkurent. Ne po jopi, po vazhdojmë jodhën tjerve sa po mundemi, përfaqësojmë. Edhe këtu ka talentet jashtëzakonsh. Sinqeresht, mundësia e vogël. A talente edhe njetëri me kreativitet. Vetëm në IT, Gjiloni, ne jem të zhvillu një program të ashtë me Komisionin Evropian. Ne jem krenarë me gjetet në teknologi informative, trite Gjiloni të shpunojnë të shpia. Kryon të hyra, ja zakonisht në do, për familjen e vetë, për vetën e vetë, për shkollimin e vetë, është i pa mundur me dalë me punu jashtë, po nga shtëpia me kreativitetin e vetë, po punojnë edhe po zhvillojnë programe, po mirëmbajnë programe edhe janë tregut jashtëzakonshëm. Por me janë edhe në mundësin me dalë liberalizim, veç një herë jashtë. Veç do të me po ato që e dinë, me prejkë ato që e dinë. Veç do të me prejkë, me po stadiumën e asit duke taj stadium. Se e shëfë në televizor, po prejkë është ndryshë, ose një shkollë, një universitet. Kishë bo mrekullin se fundja, ne jemi 1.8 milion shqiptarët Kosovës, prej qëtëve 1 milion jetojnë jashtë. Kjo është e vërtejta jonë e mojë. 1 milion jetojnë jashtë. 1 milion jetojnë jashtë. Aktualisë brënda sa janë? 1 milion, ne silemi, ne banorët jo rezidentë, bashkë patriotë tonë që jetojnë në jashtë, nuk i trajtojmë si popullate e huaj. Na vazhdojmë i majtë evidenca tona si banorët këtuit. Po e realisht atë janë banorë jo rezidentë. Ata interesohen ku që viton zgjedhjet në Gjilan, ku vinë 3 herë në vjetë ose 4 herë në vjetë, edhe punojnë shumë, jo interesohen, involvohen shumë. Jeton qytetin e Cyri, jo që njëre qytetit ma të mira në Evropë, ma të regullume, shkon për të votimi gjdo vjetë kur zvëton. Ka jetën e regullume, ka punën, e ka gjithë shka, nuk votën, sepse është i lidhën me qytetin e vetë. Atje nuk votën, aje i interesohen marrë me votu në Gjilan, Prizren, Prishtin, këto që e ka vendin e vetë. Kjo është aja që njeve nga dalon edhe nga bon. Gjdo fshat edhe gjdo loqë në Gjilan e ka shoqatën e bashkat dëtarëve. Eta jetën atje, po kam po shoqatë, kam bëllojnë fondet vogla, fondet komunitare, edhe kam fillu me regullu ambientin, eta që e tha fërdita. Drejtë për drejtë është lidhë, i ka dhonë pami urbane edhe fshatit, edhe kultura e Zvicrës edhe Evropës është arë këto. Ta është vesh me mujtë edhe një probleme largu, bërlogu na mësme qitë në rrugë edhe plehon mësme qitë në rrugë, po me mujtë me trajtu edhe me përpunu që shë e bojnë Evropë, besoj shumë që Kosova ndryshon drastikisht edhe në pamje. Po, kur po thu për punën e reciklimit të bërlogut, realisht kjo qështje po zvarite që 20 vjetë, qësh pas luftës. Realisht ka pas dheri tash mundësi të bëhen edhe fabrikat e reciklimit edhe të zgjidhet problemi i bërlogut, po këtu ka faj përsëri politika. Definitivisht. Pra ndaj unë folja për politikën e cila ka ngec e qytetari i ka hec punt për para. Dhe vazhdoj me mendu që kjo është e vërteta e madhe e Kosovës. Po të shpresojmë që vitet në vazhdim do t'jen vitet e investimit të mirë fillt të sektorit publik në shumë problemet të cilat e ndë nuk i ka zgjith. Bukur... Për më duke që jam mirë për politikë. Shumë mirë, jam po. Mirë. Luto, aty ju në që tash? Tash të do, mi dhonë kështje. Gjeri, ti kajnë pak halet. Nga të rego pak, që të thotë të meresh me media? E unë të regova është një minut, kërë e kam fillu e radio një stenje, kërë më kam fëtu në emision, e në parë kur në karoja, kërë më përmenë vazhdimisht. Për të e thashë mbretë isha në media. Një mjë në objekti ku ka qenë ati të zëri, se ta shëtën krejtë e një stenishë, ku përbara në shkallë dhe vjetë,
e kam krye emisionin, edhe jam dal, than, drejtoresha apo don me të par një minutë, më subten Gjilan. Jo mive, kam gjithë nër tavan. Një zyre e vogël. Interesant, eh? Pa pomje, po të e menagju, kretat fillen, vështirë, të radios, edhe ondrën e ka pas, për ato tash më hynë një steneshë të televizioni ma i organizum dhe ma i standardizum. Absolutisht. Dhe ma i regullum, kështë është. Absolutisht. Nuk do të me arru kurs, është investim i madhë, i jashtë zakonshëm. Absolutisht. Ma të bërthe pak për miliona shqiptarë këtë fjallën u knaqen. U knaqen këta të u bo hajgore. O, u knaqen këta të u bo qep, kjo dyje për ju i shkon. Ha! Ha kjo, thak, kjo dyje për ju i shkon, shumë shpeshe një gjë. Unë erisht asu ktheva për Ulqinit, ku gjiruam emisionin Qefe Qefe Kjo Dynja, kemi uthtu si kur në mbramje kemi mbrit, kemi gjiru tanë ditën, që më së them kemi gjiru 16 orë, në pishtë të djelit, natën, frynte, nalu, po frynera, nuk po t'inglojnë kantartë mirë, do të thotë me shumë probleme, edhe të nesër me njemi këthy me njëherë në Kosovë. Në Kosovë. Kemi realizu dy emisionet të tëra për të pasqyru një kultur që është pak elanun mazdore, se Ulqini është pak si zorë qore. Edhe zakonisht e krahasojnë me Shqipërinë, që është shumë e padrejtë, për shkak se Ulqini është vetëm një qytet shqiptar, ndërsa Shqipëria është alamet e madhe e bukur me çdo qytet në bregdet vetin që është i bukur. Edhe gjithmonë them, mos e krahasoni Ulqinin me komplet Shqipërinë se është mëkat, po hyni në gjyna. Edhe ne tani do t'i kemi dy mbrëmje fantastike me këngë Ulqinake, me këngëtar Ulqinak. Mirë po, po i kthehem asaj që po thoj nuk naqet. Mu në Instagram se postoja fotografi, a kjo dyje për ty i shkon. Dhash, okej, okay, edhe ja qërë një smiley, një zemër, mi dhënë që mas parë jom shkujom ndru një tri herë se une qyshjo me trosh, me menopauz, me Hashimoto, une krej qëto se anë i kom, edhe i përbaloj për me pregadit një plus post-Covid sindrom kom, do me dhënë i përbaloj të gjitha për me kriju një program fantastik, edhe ma bojnë u knaqët. U knaqët. U knaqët. Unë e tri herë shdrypsh kalos me shku mundru, me ardhë, me shku mundru. Absolutisht. E Visar Peja i cili e ka udheq emisionin i shkreti prej, qysh ka qenë komplet i bardhaj edhe s'ka flok, u skuq Absolutisht. Pra të më thonë është e kundërta asaj që është shprehje e ukazit. Shumë punë, shumë punë për një orë për të cilën njerëzit kur e shikojnë në ekran thënë e sens kishit bo ose valoj mirve që qa po ulëni që aty po folni e nuk e konceptojnë komplet pregaditjen që ti sot pre orës 11 e pas që të gjirojmë ne pas dite vonë. Absolutisht. Absolutisht. Kjo, në fakt, për ju që se dini, kjo është shlovje, jo lovje. Po, kjo moment. Po, kjo moment është shlovje. Puna më e madhe është deri sa t'ulemi këtu. Se si t'ulemi këtu e kena kalu lumin. Lumin, jo atë lumin që ta Florini sot, po kena kalu një lum të mrekullueshëm. Florini dashur, përmendëm Ulqinin, Shqipërinë, Bregdetin, hajtë ta bëjmë pyetje për para se të jepni të gjithë ka një mesazh për shikuesit tanë. Ku po i kalon, a ke mëndu me kalu pushimet këtë verë? Diku dhe ku? Unë tash s'kam ku i kaloj ma pushimet. Dikur i kalojsha pushimet, kur e pritësha një vjetë që të shkojnë pushim 10 ditë ose 15 ditë. E tash e ke pushim gjithmonë apo që? Tash e kam pushim kur dua në Lalez, okay, në të Durësit. Mm-hmm. Po prandaj po më duke që nuk është pushim si jam bërë rezident aty. Tash teknologjia po ta mundëson që të punosh edhe prej largu edhe ato me efekte shumë pozitive. Kështu që për pushime nuk po mendoj, më ka marrë mali që të shkoj 10 ditë dikun pushim, sepse ajo banesa ku e kam aty edhe ajo bashkja edhe ajo gjelbrimi në Lales ta jep ndjenjen e një shtëpije komode, një ambienti shumë të këndshëm. Kështu që më ka marrë mali për pushim. Ka marrë mali për pushim. Ndoshta për me ndru vend, se... Po mirë dhe...
Jemi në mbylljen e së natën e fundit mbylljes së këtij sezoni të Fol Ship Show-t. Dhe edhe një herë publikisht dua t'ju falenderoj për bashkëpunimin dhe hapësirën që keni dhënë këtij emisioni të parit dhe vetëm të diasporës. Më qenë se jemi andej i dashur Florin, po vim këtej, jepi një mesazh për miliona shqiptarë që na shohin në Radio Televizionin Seni. Për shqiptarët në Kosovë apo jashtë Kosovës? Jashtë mrena, sepse se nishi shikohet në gjithë botën. Ma them... shumë reklam pa të bënë kësë vetë. Unë do t'i ftoja që koncentrimi kryesor të jetë në punë, punë dhe vetëm punë. Po nisem nga përvoja ime dhe e repetim ku punoj edhe ku jetoj, edhe mendoj se ne kemi fillu kohën e fundit po flasim shumë, po punojmë pak. E kam fjalën më shumë për Kosovën se sa për diasporën, mirë po edhe në Kosovë me gjithate ka shumë që punohet. Prandaj, letë jetë puna, puna dhe vetëm puna. Bravo, faleminderit shumë. Gjeri? Unë e pjatha i pak Florinit. Pun, po, por edhe në kuadër të punës edhe pak qef, pak relax. Fundit, një kafe me miqt që e pin, e Florini fort mirë din se na në ora 4 të mëngjezit kemi dit me shti pasul me zi. Edhe me u knaq me një grosh që e kemi ban ne, përshkak se s'kishim kohë të shkonim në shtëpi të hanim, e hanim aty edhe e banim atë qefin e ushqimit me miq. Do të thot edhe një kafe kur ta pini, baneni një pushim se ju relakson trunin për me vazhdu me punu. Ky është një mesazh. Mesazhi tjetër është shumë tolerancë me njëri tjetrin. Tolerancë për shkak se rrjetet sociale na kanë shkatru me jo tolerancë, me njerëz që nuk kanë tolerancë për një mendim ndryshe. Bravo. Ose për një medium ndryshe. Bravo. Duhet të ketë shumë tolerancë në atë që thuhet, në atë që mendohet, për shkak se jemi kombi bukur, jemi kombi mirë, jemi njerëz të mirë. Bravo. Shumë patriotë u kalë. Mesa, jo, jo, në vërtet ishte, në vërtet mendimi ndryshe është pak problem tek ne, këto kohë të fundit e në rrjetet sociale, edhe ishte mesazh shumë e vendosur Trokitje. Fëmijë i dashur. Unë kisha dhonë që vetë prej diasporës, kisha dhonë pak më ndryshe. I kisha lutë të diasporës që si vjetë, le të vinë gjithë në Kosovë, e më si bojë pushime në Shqipëri, Itali, Francë, e këta të Kosovës nuk mujë me mësu, se këta shkujnë shpesh Shqipëni, dhe të një kisha a bo një apel, që gjitha ta miliona që në dalin për Kosovës, për një lësë, si vjetë, lenin Kosovë. Shumë i e tha që në dorsë, e ka shtëpi edhe bën pushimin, po e kisha lutur që si vjet, le të mbali rënë si bën dyja pushim. Ti shijojnë këto këtë natyrë, këto male, këto kodra, këta kuaj. Shumë e rëndësi të madhe, se në këtë ven e ki relaxin, ki qetësin, e gjon qetësin. Në dorës e gjon, po ka shumë, po këtu e gjon qetësin. Pra ata që ju thonë unë që diaspora dhe në Kosovë, qëtësin ka dhe rem, qëtësin është... Gjeta e gjohë, e pra ta si ju e thomë që shqiptarët si vjetë pre Amerikës, ata Amerikës ashtu kanë marë në Kosovë, e di, e pre gjithkaj, lëndin Kosovë si vjetë ta mushën budgetin e Kosovës, e të firmat Kosovës, e të gastronomistë Kosovës, që janë në fondë. Absolutisht ka nevojë. Pra ta si ju e boj apel që të vinë Kosovë. Bravo, bukur. Këta shumë kryetar, një mesaj. Me që emisioni është edhe e origjinën e ka edhe idejnë edhe juve që jetoni jashtë, ta është me 24 maj, familja e mi ka po 52 vjet që është Lëvizë Zvicër. 6 muaj para se me lindon, i pari familjes time. Në haqja em, më ndje dhe baba e më shku. Edhe falimderit për këtë ato që është bonë, më falimderit shumë që vazhdojnë me bo edhe për familjet këtu, sepse mas pari për familjen e vetë, se që dhe ka obligim, nuk o diçka që duhet në në diçka tjetër,
edhe vazhdoni me dash Kosovën çështu që shosh ndallimet e saja, edhe ketë koloritin e vetë që e ka, diversitetin e vetë që e ka, sepse ne jemi njëjtë, si këtu, si në Zvicër, si të afshim pak balin, dalmi njëjtë, nuk kemi ndryshu shumë, e sa përpushime, përfëndëmisht e kam premtu Gzim Hajdinakës, Urqini si vjetë, mi a ditë për faleminesës, kur s'këna guxu me shku kërkon, Urqini në patë më rjebë. Kena mi u këti Urqini, të mdo këtë si vjetë pak ma shumë, edhe ja kem për borç për shkak krejt asaj mikpritje që ne kam bo, edhe për shkak që edhe kryetari i ri që u zhjith atje, edhe krejtet atë qytetar kanë me na prit mirë, natyrisht prej balit të ranë, sepse unë e kom po ta shumica familjeve të Gjilanit, flenë edhe rezervojnë hotele, edhe shërbime, edhe organizime a hengje, që vali ranç e ka pjesën e vetë 6 javë në Gjilan, na këna bo si banor të Mekës ka dalë, na që rrim Gjilan këna me dalë, jashtë Gjilanit, 6 javë me lëshu, me arëshu bashkëpatriotve që vim për Zvicrës edhe për Evropës, më njërë që me mojtë të shysh me kryu ambient edhe hapsirë për një jetë ma normale, se botë shumë jeta e janë ngarkume, po e lezet me të bëhet kalablak edhe bëhet trafik edhe bëhet me klubet natës edhe me jetë natës edhe kalot pak jashtë sileve që na kanë erithojme nuk ko shkon mirë, po me se orpi jashtë të falja se mirë është. Absolutisht. Mirë se vini prap në Gjilan. Bukur. Edhe kisha dash dishka me thonë pak kryetar. Buj lusë. Mos toni ata edhe na, po ne gjithë dhjem na. Se kjo shumë bo një shpreje e keqë në Kosovë, valla erdhen ata, na jem na. Do të tëtë? Valla bre nuk mund, se na s'kina mujt me kriju gjithë këtë valiranç. Se me kushtet e Kosovës, me financat që i ka Kosova, me gjithë atë nuk kishim mujt me bo një valiranç. Për sëri, duhet me i thonë diasporës halali qoftë atyne që po investojnë në vendlindjen e vetë, tena. Tena. Tena e te ju. Kuptimin e mirë. Po, unë tërlidhë kjo interesi i Kosovës si interes parsor përshka këtë situatës pandemike që e ka rëndu ekonominë kosovare dhe që diaspora, unë besoj që tërë kohën e ka ndihmu familjet e veta i ka sjell, do me thanë, të mirat materiale që ato tecim për para, po në fund të ditës nuk është borgj i diasporës me embajt Kosovën, është borgj i Kosovës edhe politikanëve tanë me punu që me i mundësu Kosovës që ajo të zhvillohet ekonomikisht edhe shkoj për para. Bizneset private, qoftë ato të gastronomisë, po edhe të tjerat, përfshi edhe biznesin tonë, medial, kam pësu humbje shumë të mëdha gjatë këture gati 2 viteve. Edhe dhe në përfundim të këti viti, me siguri nuk do të mund të riparohen të gjitha ato humbje të cilat ka ndodhë për këtë periud. Mund të them që është e pa konsiderushme ndihma të cilën ne si shoqëri edhe si njerës të cilët i paguin tatimet, kemi marë nga shteti dhe pushteti. Kjo, ndoshta, unë mund të kuptoj që shteti, realisht pushteti edhe nuk ka pas bugjeti i Kosovës shumë mjetë për të investuar në gjitha këto biznese, po është dashtë të investohet në ato të cilat mas shumë ti kam pas nevoj. Kjo nuk ka ndodhë realisht, edhe mund vjen një keqardhje madhe që ne përsëri duhet t'i kthejmë sytë ka diaspora edhe t'i lusim ata jo të vini këtu ose të vini aty për të mundësuar jetesën më të mirë të kosovarëve këtu. Unë do të kësha dhe një mesaj që ne duhet realisht të bëjmë presion të politikanët që t'i kthejmë sytë nga ata nga të cilët për i kthejmë sytë gjdo 4 vjetë për të kërkuar votën që ata një mujt dit i kthejnë sytë, po mandej 4 vjetë në harojnë. Në këtë drejtim duhet investuar më tepër në vendin e vetë dhe në njerëzit të cilët votojnë për ta. Dhe jo vetëm, natyrisht, dhe jo vetëm, po në tërë shoqërinë kosovare.
sa i përket pushimeve, unë jam për atë që të vijet këtu, po nuk duhet të bëjmë dalime as Ulqin, as Tiran, as Durrës, as Saran, as Shkup, as Tetov, as Strug, as Ohër. Ne jemi realisht njerëzit, e një kombi, e një gjaku të cilët duhet të mbështesim njëri tjetrin. Kut na pëlqej aty do të shkojmë, përsëri do të dërgojmë para në Kosovë, përsëri do të punojmë për Kosovën, por ne duhet të krijojmë, të vazhdojmë, të kultivojmë miqësit të cilat gjatë këtyre viteve jemi duke i bërë. A bon mësh me plëcu më të lutë, se e ka shumë mirë e ka hapë. Kemi janë një ku, ku dashnin që e ka në krejt familjet e tona, bashkëpatriotët e tonë, këdo që jënë me akty Kosovës me ato që është në tregim. Me në mësu me peshku peshkun e jo me nëjservu peshkun e gatshë. Sepse Gjilani, si pas livrave të regjistrum, bizneteve të regjistrum, vetë në Zvicër, i ka 110 milioner biznese, cilet kanë arriqen në konkurencë evropiane, edhe në ligje strikte të regullume, me u bo emën, edhe biznese si që është këra, sepse fitimi i madh, i punës ti edhe mundi e ka pru në Kosovë. Më orë me në mësu, jo, sa ta ashtu, kështu i qojnë paret e shpia. Pak nonës tinza, pak tezës, ja që ndo hargjime, pak djalitazës. Ka orë një koku në i thu, apo vje me punu 40% të rarit punës me 40% pakës. Kosovë dhe, më së verë në qafë se s'mi e vlave jam para që ka më me që në fund të muajt për Zvicrës. Që kjo ljudja jeme që, me orë koha pak, anë i kalëzona qysh me mësuna me punu vetë pak, edhe me më kryu, më zhvillu, se me me ne edhe shme morë, unë pajtëna nga përdite, në shto bo më është. Absolutisht. Shumë falendeq nga ju dhe për mesajet dhe për pranin tuaj, ju falendeq nga zemra që gjithet kohë për qenë pranishëm, sot në Folship Show në resortin Vali Renç. Duat ju përshëndes shumë, shpresoj të shihemi në sezonat tjera, edhe ne po ju lem në shëqërinë një këngë nga grupi bënd muzikor String, më të mirë që mundi gjeni në Instagram, kur shka të shirë për ajen që familjare, string, e kanë edhe të lezetshëm, e gjeni shumë kolaj. Me qënë tre vlasën, tri erë string në ta përë. A, po, string ju duhet normal, jo dy erë string, po, string, tre vlasër. Absolutisht një ideje shumë e qëlluar nga kryetari. Falinderit shumë dhe njerë, drejtoreshe, drejtor, dhe një kryetar, falinderit shumë. Na e me qëtu. String.